Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken ka dhënë një mesazh të fortë për drejtësinë pas largimit nga Tirana, ku u qëndroi për rreth 8 orë. Gjatë qëndrimit të tij në Tiranë, ai zhvilloi një takim dhe me drejtues të katër institucioneve të rëndësishme të drejtësisë: kryetaren e gjykatës kushtetuese Holta Zaçaj, kryetarin e gjykatës së lartë Sokol Sadushi, inspektorin e lartë të drejtësisë Artur Metani dhe drejtuesin e prokurorisë së posaçme Altin Dumani. Në mesazhin e tij, Blinken thekson se reforma në drejtësi është thelbësore për integrimin në Bashkimin Evropian. Reforma në drejtësi është thelbësore për Shqipërinë dhe përpjekjet e saj për integrim në Bashkimin Evropian. U takova me drejtuesit e reformës në drejtësi në Tiranë për të përgëzuar progresin e tyre në avancimin e shtetit të së drejtës dhe luftimin e korrupsionit, shprehet ndër të tjera sekretari Blinken. Në vizitën e tij të parë në Shqipëri, shefi i diplomacisë amerikane u shoqërua nga Yuri Kimish, ambasadore në Tiranë, tashmë në një pozitë më të lartë në dashmë. Mjetpritësit e parë të Blinken ishin ministri i jashtëm shqiptar Igli Hasani dhe i ngarkuari me punë i shubave në vendin tonë David Huisner,